ka njësër mëngjesin e kësaj të djele pastrimi i godinës së krye ministris nga boja. Gjatë protestës të tretë kombëtare të opozitos, krahës shashkave dhe të muezve, protestuesit kanë goditur godinën e krye ministris edhe me boj. Si të zduket edhe nga pamjet e filmuara mëngjesin e sotëm, fasada e krye ministris ishte embulluar nga boja, tek sa e si të bashkis tiran, ka njësër punën për i e saj në identitet. Gjithashtu, janë hequr edhe gardet metalike të cilat shërbenin si kordon për ruajtje në godinës nga në një incidenti mund shum. Edhe Kryeministri Edi Rama në rjetet sociale postoj një foto ku duke shim punëtorët që pastronin Kryeministrin nga një e bojës të kësa nuk urse u ironin për opoziton. Goditja me boj e institucioneve është një strategi e përdoru në disa prej protestave të opozitos ku një prej institucioneve që është goditur ishte edhe Ministria e Brendshme plakat të shkullura në bulevard, dritat të thyera, muret të shgaravitura dhe një lumë shashka të hedhura në tokë, ishte pamja që ofronte tirana këtë mëngjes pas protestës të tretë kombëtare të opozitos të organizuar në brëmjën e së djelës. Por, që prej orëve të para të mëngjesit ka njësur edhe pastrimi i qytetit. Në sheshin nën Tereza, Protestuesit kanë zjedhur si formë proteste, shkullje e gurove me të cilët ishte shtruar sheshi dhe me to janë goditur institucionet. Protesta e opozitos, e cila zjati 4 orë, është shëqëruar me përplasjen dhe protestuesve dhe policisë të shtetit. Protestuesit kanë tentuar disa herë të qajnë gardin metalik, duke u përplasur me policin, si edhe duke hedhur shashka. Nga protesta, janë plagosur 5 efektiv të policisë, si edhe një protestues.